18 palestinez kanë humbur jetën në rripin e Gazës gjatë përpjekjeve për të siguruar bukën e përditshme nga ndihmat e hedhura nga ajri. Banorët e Gazës e kanë quajtur çnjerëzore këtë metodë dhe kërkuan që ndihmat t'i marrin përmes rrugëve tokësore. Lufta izraelite ka bërë që banorët e Rripit Gazës të jenë në një betejë të përditshme për ekzistencë. Këtë e tregojnë edhe këto filmime që dëshmojnë rastin më të fundit ku 18 banorë humbën jetën në përpjekje për të siguruar ndihmat humanitare ndërkombëtare që hidhen nga ajri. 12 prej viktimave u mbytën në det në përpjekje për të kapur pakot me ndihmë që u hodhën në mënyrë të shkujdesur disa metra larg bregut. 6 të tjerë u shtypën nga turmat që u dyndën për të rrëmbyer çdo gjë që mundeshin në përpjekje për të shuar urinë e përditshme të tyre dhe të familjarëve. Ishim duke pritur ndihmat në breg kur pam që një avion po i hidhte në det. Njerëzit u turën për t'i marrë, por disa nuk dolën dot më prej andej. Banorët e quajnë çnjerëzore këtë mënyrë, ndaj kërkuan që të hapen pikat kufitare toksore për hyrjen e kamionëve me ndihmë. Kriza e Gazës është një sfidë e vërtetë për administratën Biden. Gjatë një fjalimi elektoral në Karolinën e Veriut, presidenti amerikan ju ndërpre fjala nga disa protestues pro-Gazës.